punë të në firmë shkojshin mirë, po mbyshin pare me rritë biznisin, një 17-18.000 euro. Dojsham me i ble do macina treja, zyret me i rrugullu, biznisin me zgjanu. Hyna, thash mirë dita, than mirë dita, thash deshta me marë kredi, than okej, okay. Thash një 18.000, than okej, okay. Thash më falni, ma shumë nuk jepnia, than po, pse jo, thash po 20.000 kishin kry punë ma shumë, than okej, okay. Kamata i shullë, thash kur mur me i marë paret, than nesër, qyshku, dihet, Raiffeisen Bank. Kredi për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Ma shumë, ma shpejt.